Java që vjen pritet karakterizohet nga qarkullimi i masave relativisht paqëndrueshme. Temperaturat do të pësojnë rritje kryesisht në mesditë. Era do të fryejë lehtë mesatare në bregdet, juglindje veri perëndim, pasuar me një valëzim të forcës 2 deri në 3 ballë. Java që pritet të nisë do të karakterizohet nga qarkullimi masave relativisht të paqëndrueshme. Në zonat malore, kryesisht në juglindje të vendit, do të ketë mot me zhvillime vranësirash që do të pasohen nga reshjet e shiut dhe shtrëngatat veçanërisht në mesditë e pasdite. Pjesa bregdetare parashikohet të ketë mot të kthjellët. Tenten e të premten do të mbizotrojnë orët me diell. Temperatura do të pësojnë rritje kryesisht në mesditë. Era do të fryejë lehtë e mesatare në bregdet, juglindje veri perëndim, e pasuar me valzim të forcës 2 deri në 3 ballë.